Në banesën e gjyqtarit Tonin Sterkaj në orët e para të mëngjesit të kësaj të dielë është vendosur lëndë plasës e Tritol. Sipas policisë së Shkodrës, shpërthimi ka ndodhur rreth orës 03:13 minuta në lagjen Tom Kola. Fatmirësisht nuk ka persona të lënduar, por vetëm dëme materiale. Nga kamerat e sigurisë duket një person i maskuar dhe i veshur me të zeza, dhe pasi kalon lëndën plasës e tek porta e oborrit të banesës, largohet në këmbë nga zona. Uniformat blu jam duke punuar për identifikimin dhe kapjen e autorit. Para grupit hetimor, gjyqtari 62 vjeçar është shprehur se nuk ka dieni se kush është autori i kësaj ngjarje. Tonin Sterkaj ushtron detyren e gjyqtarit në gjykatën e shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Shkodër prej disa vitesh. Pista kryesore në të cilën po hetohet është për shkak të detyrës së tij. Lidhur me këtë ngjarje ka reaguar Këshilli i Lartë Gjyqësor, i cili dënon aktin kriminal dhe i kërkon organit të akuzës hetimin për zbardhjen e ngjarjes dhe të nxjerrë para përgjegjësisë ligjore personat e përfshirë.